Ho, ho, ho! Have you been good this year? From December 24th to January 8th on Skin Club, there are gifts in the advent calendar waiting for you. Visit the website via your Steam account and open the calendar boxes. A new prize every day. Wow, it's a New Year's miracle from Skin Club. Don't forget to pick up your gift box right now. Ho, ho, ho! Yo, qa buci ka lut, mirë se erdhët me një video. Tere, unë jëmë si i sot jena rikthy në Skin Club. E keni linkun e por në description, që fiton 24% zbritje. Edhe dhe më thonë Skin Clubi për Krishtlinjë, do në nuk i festoj. As e di që shen, as që është duken. E ka bo një kalendar, i ka dosejnë e treja për Christmas, dhe më thonë qitoj na Klisht. Edhe këtu dhe më thonë, e kine eventin e ri Secret Santa, kështu që kush ka dëshirë me këshu, shifene, ja vlenë. Përdojnë e kodin tem, fitoni 24% zbritje, e kine deri në 2 janar. Kështu që... Po, e kine dhe më thonë. Do provojmë këtu sot eventi i ri. Mdoko që ka dhe paketa 3, a? Okej, okay, që shqipni të mëllon ka dhe paketa 3. Kështu që na, si gjithë për ka paketa 3, do i qelëm paketet e reja. Kështu shkojmë, vazhdojmë me paketet e reja. I kemi ndrejshë edhe një shisha shtë. Ah, pësa më ka marrë malë me bo video. Sharet, së përgam ko. Shku së dita të flejt. Ajde. Opa. Qa mujnë me fitu këtu? Në sfina pa shumë qipi këtën. Për nëjse na do i bomi që të nja do sfina. Shof me. Hajde. Okej, të ndrojmë jetë pak. Timin që të Candyman. Pas me të lorë. O, oh, ka një Ikea, një glow, sa në që kjo së më ka la o mëte. Ka ndollë që është më shpenë që kemi morë të kina të forë, da. Një uve për të që kje një Ikea të forë. Po me fitu që ka të i kejnë ishte konë GG. Hajde. I kini jo quna edhe këto pojene, këto do më do më mbledhin këto pojene. Gjithë shër një paketa me një pojene, shëpëni 1300. Ka 3 pikem të mund. Më jo kallë të drejtë, sa më ka thyrë shisha në Macedoni këto jo, së t'i pëse. Dhe plus e kom shqim për prej Macedoni, a më shisha nuk e kam, shisha në kom bëllë këtu në Gjomani. Sa jo shit, bro, sa jo shit. A ti qelë me disa paketat qëto. Edhe kjo video del, me nërën sot me 25. Pëse që kush e shëf, dhe më thonë. E shifni. Pim paku. E
e kam edhe video në tastaturën e re. Mendrem se ta kujmë këtë video, dhe bujmë i video në tastaturës 3 që nga ka dërgue Apple Maker. Ok, masës përfitojmë i qëtu sen, në shka 3 vazhdojmë i të tjetra. E kemi Stay Frosty. Shkifte. Uuuu, që stina pasta. Op, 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 op. Gjashe dhe larajde. Gjo? Po e fitohme. Jo, kanë atë tjetër e ke... Dhe që më të shku me nësë më do gëtë. Ty me të vërështë me nësë. Ara mara na i plosë mara, ara mara. Mos më të një zemënën. Hajde përshkujme edhe një edhe ndrojme e quna, okej? Kemi pare 4000. Që mirë është. Okej, shkujme e ndrojme e quna se së pasna se në pixar. Shkujme të që kjo Jungle All The Way. Këtë pas ka jami. 200 dolar, hajde. Kam të qelë paket atë të mokit të qelë. Me rëp të shqis. U, paket u rrët i shkën. Uuuu, GG. Print stream fitova. Edhe Star Trek AVP. Se fitova, fitova cap. Edhe cap, nice. Kjo është, që kjo është, pite mo që nga me rëp të shqis. Kjo është good. Uj, të vitova dhe një. E vitova dhe një. Hajde dhe një. Se bol dola me erot minut, sa shkojmë pak plus. Se vitoj me të qëtë qasë, ma jahopi me pakitën e fundit. Dhe qëtë një dola sa shkojmë minut. Hajde a qëllim edhe një, okej? Edhe një. Edhe Rich Santa. Dhe AVP edhe ka një, 2900-5100. Dhe hopim 5 paketa, pas të këpër gjallupësja. 5 paketa nga 100 dolar, 500 dolar. Hajde, op! Hajde! Paketa të fundit të quna. Am do këtë lesh. Lesh, fitum, lesh. Dukun gjitha. Hajde të bojmë upgrade. Si ta bojmë me sukses dhe bojmë edhe njerë. Nalu! Okej. Ja, nuk të rëzikoj mane një që unë nëmërë të qizë. Kërësur, ja, i kësim parët, na? E bojmë e naj video nështë të kemi fatë prapë. Veç mirë ke, nuk e keq, megalux. Që nga shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video, nëse ju ka pëlqyer mos harroni like, comment, subscribe, edhe shihemi deri në videon e ardhshëm. Bye.